واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. تندروار ولزر بسمتار جماتلي همدي ذا فالمندريمي تاكون مدريس الله ذو الجلال Salavatet, përshëndetjet, selamet qofshin për shpirtin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallamit. Duat dhe lutjet tona te Allahu Dhul Gjelal janë që Allahu të na ban afë dhe magfiret, të na udhëzon në rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallamit. Dhash Zoti që duat tona të i baje kabul. Këtë ditë gjumaje Zoti inshallah na i pranon, dhe mundin inshallah poshtë nuk na i qon, ja Rabbel Alemin. Dhash madhria Allahu që neve dhe umetin e Muhammed Mustafas ta bashkoje dhe ta afroje ka hidajeti Allahu të Dhul Gjelal. Dhash madhria Zoti të Dhul Gjelal që rinin ton të arruje nga telashat e kësaj dunjaje, nga zulumi i zulumqarve, nga të këshijet e paskenshme të kësaj dunjaje, ja Rabbel Alemin. O Allah, ti e ke rahmetin e madh, shleje rahmetin tan bi ummetin e Muhammed Mustafas, qele derën e rahmetit tan, ja Rabbel Alemin, në këtë dunja dhe në atë dunja, o Zot. Dhash Zoti pra që gjithë neve të na afroje dhe të na bashkoje, ja Rabbel Alemin. Dhe për qëllimet të cilët gjithmonë jemi mundu dhe kemi kontribu, Zoti inshallah na afron dhe na bashkon për ata qëllime. E qëllimi kryesor i joni dhe i gjithë ummetit të Muhammed Mustafa është të jetojmë krijen lartë në këtë dunja dhe në atë dunja në xhennet me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pra jemi te tema prej temave të një figur prej figurave që Muhammed Mustafaja e deshti, një prej shokve që thamë që rrinte rrëth Muhammed Mustafas, një prej burrave i cili ishte burr shteti, një prej burrave i cili nuk ishte tradhtar, nuk tradhtonte, nuk me thik mbas në shpinë, nuk mshonte asnjë herë. Një bur prej burrave i cili i kishte idealet e veta. Një bur prej burrave që qëllimi kryesor i ati ishte në xhennet me mrimë Muhammed Mustafa. Jo që tërkun, qëllimi i ati ishte në xhennet me Muhammed Mustafa. E dikush kër e ka qëllimin në xhennet me mri, dijet edhe këtë dunjat që ishdo ta kete. Ama ai cili ka dhe një qëtër qëllim këtë dunja, edhe atë e hu pa gje. Zotin shala në bëm prej atyreve të cilët e fitojmë dunjan dhe ahiretin. Zotin shala në bëm prej atyreve edhe në qovë se e hupmi dunjan ahiretin të fitojmë. Ja, Rabbel Alemin, neve dhe evlatve tonë, dhe babalarve tonë, dhe nanave tona, Zotin gjennetin nasipja vëbënë. Lullet gjenneti Zotin i vendost ata, ja, Rabbel Alemin, edhe neve mas. Kur të shkojmë të ata, Zotin inshallah në bashkon me pejgambert e Allahut Dhul Gjelal. Pikat në të cilën pik ngelëm javën e kalume e që është mësim i Hudhejfës, personaliteti një burri i cili mbante në mbrenësin e vetë mshefësinat e Muhammed Mustafas. Di loje të mshefësinave
thëm Muhammed Mustafaja ja boni me dije. Dillojet më shefcinave që do të bisedojmë inshallah më rënda kësaj ligjarate. Mirë po ngellëm të ajo e cila një cilësi prej cilësijave të këty burri ishte me falën. E fali gjakun e babës vetë. E fali gjakun e ati i cili është bon se bep me ardhë në dunja. E fali gjakun e ati i cili sa është gjallë, dera e gjennetit është qelë. Kur të vdese njën i për të dyve, të di dyrë të gjennetit të kanë mshilë. E fali gjakin edhe plus. Kur i adhan, tham, atë sasin e pasurijës, Muhammed Mustafaja që i takonte, që ju mit baba gabim, tha ja Resul Allah, këtë pasuni, fi se vilillah, e ja prizat zotit e ja fukarave të muslimanve. Fali, edhe tham, nga ki gjest i këti burri, ne do të mësojmë, ne do të falmi, ne do të ti falmin me zvete gabimet që i kemi, se nuk ka njërë pa gabime dhe pa gjunahe. Tham, vlavi do t'ja fale gabimin. Gjali tjetër do t'ja fale gabimin. Burri, edhe në qovë se gruja do njerë gabon, dijet qëfar gabimi nuk falët, janë do gabima që nuk falën, mirë bo do gabime qera që na i bojmë shumë bum, ata nuk janë ashto se Muhammed Mustafaja ka qenë ndryshe, ajna kam su ndryshe, se si i falë dhe burri edhe gruje si ja falën, do një gabim kër e banë, normal, gjithmonë, gratë, ndoshta, si kur që e përmendin një fjalë populore, një fjalë që edhe të ne ashtë, po edhe të arabët ashtë, flokët e gata e dunjerë mend të shkurta, mirë po jo gjithere. Në kone Muhammed Mustafa është një gjizve të mbe e ceki. Të hongër e kini ndëgju, të hongër buk Muhammed Mustafaja, Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Alia, edhe do shok qëtë qërë të hongër buk të Muhammed Mustafaja. Azreti Aisha ja pat pregaditën bukën, tepsien me ushqim ja u pru, edhe e noj, ketë na do të mormi mësim nga kjo, nga Hudhejfeja dhe nga Muhammed Mustafaja, se Hudhejfeja ka mormi mësim nga Resulullaj, edhe kur ja vnoj ushqimin Aisheja, ato pohan, nisën me hongër, tha Muhammed Mustafaja, masi undal një ko dhe fshoni pak, e vetën shkakeja, Resulullah, a të i prezent ishte Aishja, shoqja, bashkëshortja, e Resulullah, nana e jonë, se gratë e Muhammed Mustafas janë nana tona, na jashtë a nanave që na ka lindën, neve që e kemi nan, edhe këtë gratë e Resulullah me Kur'an, dhe me ajet kuranori kemi nana. Shkaboni, Resulullah, tha, mu kujtu këtë jemek e kishte merak Hatijja. Hatijja, gruja e parë, Muhammed Mustafa, ajo pat vdekën. Mirë po kur e niti, Aisha e se e përmendi Hatijën, Muhammed Mustafaja, gjithmonë gjelozi kanë pa dënerë, gjelozia është e lejushme, në disa vende nuk është e lejushme. Shka boni jarë dhinati, fa unë e me jabo jemekin, unë e me jabo të mësien ati dhe shokve ati, me i bon sajgi, e ajme e përmendën grujën e parë Hatijën, i mushi grushtët me dhe dhe në të mësi, tha e që hani, fa të i. Që tha përmendë edhe në Hatijën, me ta bon ti, shë kishë e bon? Ha? Shpia kështot kishtë e ra për mikrije. Ja, ma keqë kur s'kam bëgja. Qa tha Muhammed Mustafaja? Kush u revoltua të i? Ma mërë menja që ju shkon menja juve. Azet i Omeri, menerë, hajës. Ama Ebu Bekri, tash Resulullajn, pe nga merë edhe shok, a ishën qikë, shka me bështi, shumë pozit keqë. A kush ishte këto? Ma i rahat shumë, ma i qifalë, ishte Muhammed Mustafaja. Ishkoj buza në gazë dhe tha, nane juve tha gjelozoj jerdhinati pëse a përmena Hatijën. Shire fjala nana juve, dhe me ke mos gaboni me i folë dhe një fjallë të keqë, se ketë si jo që është gruja jeme,
edhe nana e juve është. I ardhinati, pse e përmenda Hatixhen. Edhe nuk e boni mu maraton, mi thonën pse e boni, e me borës, jo. Vetë që shtonë tha, Hazreti Aisha, shkoj, në qërtë dhomës edhe e pas e gaboj. E pas e gaboj, pse ki nuk e boni të madhe shumë Muhammed Mustafaja. Nuk e boni shumë madhe, tha nëna juve gaboj. Zoti ja falë gjunahin, Zoti ja pas falë këtë gabim zonën, këtë vend ja falë. A Ebu Bekri ma keqë, a ju ndike se vajza vetë, mere me mend të i babgjish me shku të dhondri, e qika jote me të bajë dhe ti dhe dhondri që qashton, grushtet me dhe dhe një mek. E po ma nështë akullmi shpijës shumë i leta është për ti. Ama për Muhammed Mustafa në shumë është, ke normal, nuk u bo ku me ditë që shak gaboj, nuk ka lidhe, falë, muslimani i mirë falë, burri i mirë falë, ama një punë, të kujdes shumë, kanë do të me falën, që qëtona do të ndalë mi pak, kuj do të me a falë, ne do të me a falë, vlavit tonë, do të me a falën muslimanit, do të me a falë atë që e kemi pijakit tonë, atë që e kemi në fejnë tonë, atë që e kemi në vatanin tonë, atë që e kemi në në trojët tona, ama jo mukon falës ndaj qetrit, a i shkelti ta kam falë, a i shkelti ta kam falë, unë e ditë i pëzëbja valë, se s'ki e takat, se jo ati gjithmon me a falë, se t'hip në krije dhe në qafë, Zotin Shala nga këta narun, ja Rabbel Alemin, Zotin Shala neve dhe gjithë ummetin në Muhammed Mustafa në Ibn Nasib, që të jemi si qelë, para disa ndodhive që po i shofë mi rrëth e për qarkë, që po ndodhin, Zotin Shala këtë popull dhe këtë ummet e mbron nga telashët, të cilët ndoshta i shofëmi, ndoshta edhe nuk i shofëmi, mirë po që shifën se hap mas hapi, afrohen këti populli, edhe këti në vetrojeve, Zotin Shala, na i ban nasip që rinis ton, që qelesit, intelektualve ton, edhe udhecëve, politikanve dhe oqalarve, edhe këtë juve që matit, ja, Rabbel Alemin. Pra, mësimi Muhammed Mustafas i Hudhejfës ishte me namësu si me qenë falës, qishmja falën, gabimët qerve, kure fali gjakin e vetë, neve namësoj se do të me falën, neve namësoj se do të me shtri dorën, lavitan shtrija dorën, jebja dorën, edhe në qovë se të ka shatë, ka vendu, të ka randu, falja ati. Për i zatë zotit falja, ama ju të ditë, mos ja falja ati qetrit, ama jo ju rezilë nën vetë veti, aj, suma, zotit në arunë, ja rëbë, o Allah, mbronë, ja rëbë, mbronë, o Allah i madhë, e unë e zëk pe i di, mrenda ju se dini shka kam zemër, ju e shqip një unë shka po foli, se na nuk i dim qëllimët, zotit i di qëllimët, ne i dim ata që bëjshofmin në si përfaqe, e Allah e di zemërën, ne nuk e dim ate, inshallah zemërët e paqta kiti kanë edhe ne, ja rëbë, lalimin, zotit inshallah gjithve në mbronë, edhe në arunë, pra Hudhejfeja, një ditë prej ditëve, pra Muhammed Mustafaja jamësoj dhe ja dha tham, javën e kalume e përmendëm pak, jamësoj Muhammed Mustafaja Hudhejfës emrat e munafikve. Kërkuj që tërkuj, jeshtë Hudhejfës, jamësoj, kur jamësoj, kër e pase, ka besim të ki, të ki kështë e besim, mirë po të ki pa diçka të veçantë, dhe jamësoj emrat e kodoshave, emnat e tradhtarëve të kësaj feje, kush janë? I tha filoni, janë tradhtarë, ja Hudhejfe, mos ja u falë gjenazën këtinëve. Edhe kuj mos i kalza, për deri sa Omeri radiallahu te alanu, kur ishte kryetar shteti, shkoj një ditë për ditëve në Saba, i tha ja Hudhejfe, apo më kalzon bebur, a jam une në mesin e këtinëve, a jam une do një kodosh që ishte kretari, pari muslimanve, edhe u tëtë këmë sënsht, mësë ka bëndë një gjest që e ka trafdu umetin, e ka trafdu vatanin, i ka trafdu trojet edhe vendin e shejt të islamit, tham, a jam une, tha ja Omer, mësë më gushto, a jam une pash zotin nisi me kajton, Hudhejfeja, i tha, ja Omer, tha ty po të dhëmë nuk i je, edhe mo vëllahi, billahi, talaj, jeshtë aksaj kur gjonë nuk qështë me i danë. Mësën vetë kur më. A ka do një prej punëtorëve të mi, se a ishte kretar shteti, valijet
udhëhecët e vendeve ai i caktojke. Tha, a ka këshire, qarë udhëheci i mirë? Gajlën pe e ka, a ka ohu dhe i fe, dhe që ketë vetëm kalzom. A ka do një udhëheqës që e kam në une që po udhëheqë, me do një qytet, me do një komun, me do një mahal, me do një vend, a ka që është kodosh trahtar, kalzom. Tha, ja, Omer, nuk të kalzoj. A ka do një, tha, është një, ama nuk të kalzoj e mirë atje dhe mo mëson vetë. Tha Hudhejfeja, radiallahu te ala anhu, shkoj Omeri, radiallahu te ala anhu, nuk e pash një ditë kom, hitë stan ditën nuk e zateka mo. Nuk dul hitë Omeri, radiallahu te ala anhu, tha u bona merak, kur artë nesrit, gjithë natë gjumi se kishtë e lanën, ku shambre ki kodoshve që përna i shetë interesin, ku shambre ki kodosh që përna shetë neve, për shetë poplën, umetin, vatanin, trojet, ku shan ki, deri sa e kishtë e gjetën, se shumë leta me e gjetë, fije për fije shkoj, ty zgjidh njët, nuk do shumë kjo mund, nuk po do shumë, edhe nesi ta kur ka morë Hudhejfeja vesh, filan valijën e ka heken, e ka hikë ti postit vetë, i tha, Omerit radiallahu teala, nuk kur e zate e kinë në gjami e takoj, tha, ja Omer, Zotit ta ka dhonën një menqurin krije, pa të kalzu e gjete kush ashtë. Subhanallah. Pa të kalzu e gjete se cili ashtë aji. Këta janë nga mësimët e Muhammed Mustafas, që ja ka mësu Omerit dhe Hudhejfës radiallahu te ala anhuma dhe këtë shokve. Andaj, Hudhejfeja në luftën e Bedrit e vetik, që është farë drejtësie, se kanë morë mësimët e aji cili pa kufiko, i tha Hudhejfeja dhe baba i vetë në luftën e Bedrit, luftën e Uhudit, rashe hit baba vetë, në luftën e Bedrit po i thunë, ja Rasul Allah, po të kalzojmë diçka. Tha falë, tha ja Hudhejfe, tha une dhe baba kur bom hijret në Mekke, mas ti, ju dullët të bom e ardhëm për rrugë, na dull e bugjehli, edhe kur dull e bugjehli në rrugë, na tha s'ka me shku, nuk ju shlojmë. Tha vetëm me kusht ju shlojmë. Tha po, tha frik, këtë me shpata ishin na ishmi vetë, shka me bo, mu ishin me namit na dëven, na than, na jip një fjallën se luft nuk kini me marë pjesë, dhe me kënë luftën e Bedrit, nuk kini me marë pjesë kundër neve, s'kini me luftu me Muhammed Mustafan kundër neve, si ta jip një fjallën, po ju shlojmë rahat, në qovë se nuk e jip një këtë fjallë, tu ditë vdektin i. Tha i tham, ja Rasulallah, shka po thu, një kemi dhonë fjallën, na që qëta, si të thëjshë të i na povim luftën e Bedrit, shka i tha Muhammed Mustafaja, një udhëheqës i drejt, i sinqert, tha jo, tha rrinin shpej ju mos dilni, pse ja Rasulallah, ja kemi dhonë fjallën, a ma e bëgjen një qafir, a ja kemi dhonë fjallën, rrej besnik shtej, si që a jip shfjallën fillim, 4 vjetë meren besnik dosh minetën, jo të na me ndru, se burri burra, muslimoni muslimana, ja ke dhëm vjallën, rri në ven, mos luftomo, nuk ka, amon luft, nuk ka luft, a ja ke dhëm vjallën, nuk ban me trahtu muslimoni, edhe vlavin e vetë se trahton, ama asat nuk e trahton se vjalla, vjalla, a ja ke dhëm vjallën, u kri kjo mesele, kjo mu nuk kri, pra te, Hudhejfeja, kamësun nga Muhammed Mustafaja, për deri sa ka thonë luft, nuk vrat gruje, nuk vrat plak, nuk vrat mi, as drut nuk prehen, bile, me edhe më halsisht nga ki hadisi Muhammed Mustafas, plus edhe natën nuk sulmohën mahalët e katundet e qitetet natën. Pse ja Rasulallah e kanë vetë qokët e vetë, ka thonë Muhammed Mustafaja, nuk sulmohën natën, se ndoshta kanë mes asaj familje, ka hajduq, ka njerës që bojnë këshyja, ama aty rrethe për qarkë ka gra, ka pleqe dhe ka fmi, te ku të asaj sulmojsh atë hajdutin, i banë rahatsës fmi, cili ligjën e Evropa ki, në katërt natës për një hajduk në mahal, këtë mahalën e qojnë kam. Tretë ditësën e marin në vesh ka janë, gjitha të special dëvesh të në tanë anë dëvesh. Kuran puna të na që qështon vinë, a kam kuran puna për të ata gjertë, ja u qojnë vetëm një thirje.
një thirë me ardhën dhe në stacion policis. Ate na, ha, ku me di që kanë aban, për një ajdut kanë ardhën, atë që e qojnë me vedhën, natën e qojnë me vedhën, na këshom i dajnë, nesit në sabaj vinë me e marën me 300 policë dhe në dhamë dë veshtë. Zotin zhala gjithë neve në rumë. Në rumë këtë ummet të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wasallemit. Pra, jamësoj emët edhe i thamë si kalzo kërkuj, për diri sa Omeri radiallahu ta'ala në kur vdis këtë dikush në Medine, i vetë kem sheftas shokët edhe Hudhejfeja. A ka dalë në gjami me u falë? Shemullan një gjenazën drekë. I vetë ke ata, a dulë Hudhejfja në gjami, i feshin ka dalën, e mirë, ki i vdekë ti s'kana i shetëm, kodosh nuk kana kontra tharë, dilë ke u falëki. Si ti thonin se, ja Omer, nuk ka dalë Hudhejfja në gjami sot, anë i pëse ka gjenaze, umsheke dhe ajë nuk dilë ke hishë, ka dishka, ma si s'ka dalë ajë. Te gjenazja, kur dilëshin me e falë gjenazën, i këshirë ke me, pi mshet i këshirë ke gjematin. A është Hudhejfja dikon, si qete u afroke me falë gjenazën. Nuk është Hudhejfja, kërkuj nuk ja ka falë gjenazën sa ka qenë gjallë. Omeri radiallahu te alan, pse? Të patë frikë mësat dë një shpion për shpionve që ka vdekën. Pse? Muhammed Mustafa e tham javën e kalume, Zoti i ka thonë kur vdish, tratratari numër një, Bin Ubej Bin Zeluli, Zoti i tha, Dhul Gjelali i tha Muhammed Mustafas, ja Resulallah, tradhtarve, munafikve, kodoshave, ata që i shesin interesat, fetare, vatanave, që i shesin namazin mës ja falë, vela të salli ala ahadin, minu hum mate abeda, u bo hazur me falë namazin, me gjëmat, Bile Omeri i thike, ja Resulallah, kuj pja falë me gjënazën, për të jasë disi ki, hajdut po, tratar po, kodosh po, kitë këshijet i ka batën, tha Muhammed Mustafa, ja Omer, ki akon dhinkin gjami me neve, Allah i e qoj Gjibrilin i tha, Gjibril alihi salami, Muhammed Mustafas, ja Muhammed, mës ja falë gjënazën këti. O tërhek Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dhe ajo e cila është e radhës Muhammed Mustafaja, gjitha hadisët ja ka bën me dije, të cilët janë shejat e kiametit, ja ka bën me dije Hudhejfës në xhami një ditë prej ditëve në kohën e Omerit radiallahu ta'ala anhu, po flet dhe po thot hadisët të cilët janë të fitnës, nuk bëhet kiamet pa u ndodhë ata, Resulullah i mua mi ka tregu. Dhe është shumë punë e mirë, kur i merë hadisët, dhe shikon hadisët të cilët flasin për një kohë që nuk ka qenë kohë e Muhammed Mustafas, për një kohë që ndoshta edhe ne nuk jemi në atë kohë, kur e shef kush e transmiton, Hudhejfe, Ibnu Jemani, a i ka përcjell këtë këta, e ka vetë në gjami, Omeri radiallahu te alan huja Hudhejfe. Kur nisët kohë e këtinve fitneve, ka thanën Hudhejfeja, ja Omer, o Omer radiallahu anhu, të i e dera e këtinve fitneve, në qovë se të i vdes, nisin fitne. Edhe zatëm ne kemi shpjegu për qarjet, fitnet, problemet. Sot e kësaj dite janë edhe alakan me ardhën për qarje, edhe shenjat kiametit. E tha Omeri radiallahu ta'ala anhu, tha ja Hudhejfe, a ka mu qelë dera vetë? A kanë me e thi derën? E veti me alegori, e veti me shifra pjokolla, mrenda në gjami, Hudhejfa tha ja Omer, ja Emirul Mu'minin, ka me u thi dera. Dull pi gjami e tu kajt Omeri radiallahu ta'ala anhu, u qunë shok do që se mërën vesh me shfar shifra po volin. I than e pan Omerin tu kajt ardhën të Hudhejfeja, i than ja Hudhejfe, qka i thave që u mërzit dhe po qanë kretari i shtetit? Tha i kalzova si shkojnë punë dhe problemet si kanë me ardhë një nga një. Tha aj, shka ke tha dera? Shka ke një derë? Fol që për një derë së një mërë nga shka po flitni. Tha dera e fitnes është Omeri. Si të vdese ki, theja dera dhe fillojnë fitnet. Nuk ndalën deri ditën e kiametit. Zotë inshallah gjithve në mbronë, ja Rabbel Alemin.
Një dit prej ditve Hudhejfeja radiallahu ta'ala anhu të nejt me trite Medinës, në kone pleçnijës të këti burri, të nejt me gjemë të Medinës, Hudhejfeja radiallahu ta'ala anhu ata trit për i thonja Hudhejfe, na trego si rrishe me Muhammed Mustafan, shka bënshi, shka folshi, i ju tregoj ke Hudhejfeja, njoni pitrive tha, ej tha, o, o Hudhejfe, tha mu paskonën na, se ata se patën mri Resulullah, mu paskonën na së kur ju, se kish milonas me hec për toke Resulullah. Në kraje kish mi baj, qaq dhe me ke që e ka ndeshtën, tha, shuni tha se, shka na ka ndodhë neve, mu, si do më shka më ka ndodhë në Muhammed Mustafan, tha pasha zotin, zor që e kish dhe bon, dikosht, në luftën e Hëndekit, kër i kanë marua ta rovot, që me imbrojtën qitetin, që me imbrojtë muslimanat, muslimanat kër i imbrojtë i bonat a Hëndekit, partit komplet, partit të që ishin, kundër Muhammed Mustafas, banën koalicion me i sulmu, me i sulmu Muhammed Mustafan. Dhe plus, disa që ishin në marveshje me Muhammed Mustafan, një pjesë një fysi jahudive, edhe ata e trathun dhe ilan në për mahalën e atinve, me kalu me i sulmu muslimanët. Not, tofti i madhë tha ishte, bike shi, frim e madhe, edhe shumë tofti, tha Muhammed Mustafaja, apo qohë dikush me na prondën i lajnë prej mushrikve, shka janë të bo ata, a dojnë në sulmojnë, na i kemi pozicionet e vetë, ata të vetin, tha kërkush së povolë, për së diti tha, ka dikush që shkonë, kërkush nuk u qohë, po i thotë Hudhejfi aktive trive, tha për së treti herë, tha Muhammed Mustafaja, a ka do një që shkonë këshirë, shka është punat e ata, ja garantoj që ka me këdhi, dhe, i them ati se janë shoqi jem në gjennet, kërkush së poqot se ftofti madhë edhe shi edhe tut edhe terri madhë, kërkush nuk poqot, tha Muhammed Mustafaja, tha mu drejtu mu, tha ja Hudhejfe, që shkodje a bëshin? Tha Muhammed Mustafaja zatë me dhe zoni tu tu kri edhe pe e kri se më jashtë ka në shikoa, tha Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, kur më tha kështon tha ju thash nuk ka rrugdalje piksaj, edhe u qova shkova të ai populli. Shkova të ai populli me këshirë, shka ka si shkojnë punë. Allah i kofë të razi në shala. Zotin në shala në mbronë, zotin në shala në arunë, zotin në shala në sipë në i banë gjithë atinve të cilët janë, ne kanë qëllimin e mirë, gjithë mund t'ja vjapin ndimën atinve që e kërkojnë ndimën nga neve dhe nga rinia islame. Allah i doatin në shala në i pranonë. Lillahi l-Fatiha.